Zotë Cili Pashi, Maritim Kume nga Gazeta Panorama. Besoj është e ditur tashmë çështja e përplasjes në Partinë Demokratike dhe kemi dy palë të cilat kanë shprehur interesin për të marrë pjesë në zgjedhje. Pra, e kam fjalën Komisioni i Rikthemelimit që është krijuar më 11 janar dhe Partia Zyrtare që e njohim ne që qëndron në selinë e Partisë Demokratike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kë do të regjistrojmë për zgjedhjet e 6 marsit? Pra, Komisionin e Rikthemelimit apo propozimin që do vinë nga Partia Demokratike? Partia politike e cila kërkon të regjistrohet si subjekt zgjedhor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duhet të paraqisë një sër dokumentash. Një prej këtyre dokumentave është edhe një vërtetim nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, i cili përmban të dhënat mbi partinë politike, përfshi këtu emrin e partisë politike, organet drejtuese të partisë politike, organet kompetente për të mbajtur marrëdhëniet me të tretët, përfshi këtu dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kështu që nuk është një çështje e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është një çështje që është e përcaktuar mirë nga ligjit, të themi në pikpamje regulatore. Dhe në momentin kur do të filloj procesi i regjistrimit të partive politike, juve do të meni djeni bi partit politike që regjistrohen dhe përfaqësuesit e tyre, qoftë në raport me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por edhe në lidhje me organet e tjera përfaqësuese të këtyre partive. Dhe natyrshëm, sikurse për çdo gjë tjetër, si komisioni shtetëror apo dhe në rastin kur vendimarrja do të jetë organeve të tjera, djenia merret pasi merren vendimet përkatëse.